Qetësia kishte kapluar lagjën fidanishte në pikë të premte. Me gjithat ka qetë, kjo lagje nuk ishte edhe në mezitin e një dite e më parë, ani pse tashmë janë pastruar gjurmët. Këtu ndodhi një përleshje përgjakshme me tre personave me mjetet zëmbreta, e si pasoj vdish njëri prej tyre. Si pasoj e një përleshje me tre persona këtu në lagjën fidanishte në pej, kam betur i vdekur Elvis Mekaj, 26 vjeqar. I lënduar në beti dhe i dyshuar i përvrasje Kushtrim Selimaj, 23 vjeqar. Kjo pas i dyshuat se për t'i dalë në mbrojtje Elvisit, njëri nga vëllëzrit e ti ka sulmuar me thik të dyshuarin. Viktima, por edhe i dyshuar i përvrasje të rënd, ishin dërguar me urgjens në spitalin e pejës. Këta të fundit tregojnë edhe gjendje në të cilën i kam pranuar ata. Orës 14:45 minuta, kanë ardhur dy persona, janë pranuar në spitalin e përgjithshëm në pejë. Njëri ka qenë faktikisht pas konstatimit mjekëve kujdestar dhe reanimacionit që është përfishur të jepet, është konstatuar që ka arpashe a jetë përshka klendimeve që të marën nga mjetët e mreta. Ndërsa pashtu edhe një pacient tjetër që nuk ka qenë rrezik për jetën, është trajtu po ashtu në këtë rast. Ka pas në pjesën ballore edhe në pjesën prapme të organeve vitale, në këtë rast rreth zemrës, po sigurisht që kjo përcaktohet pastaj me obduksionin. Në rrugët e pejës u vendosën afishët si lajmtare për vdekjen e 26 vjeqarit. Edhe familja e tashmë të ndjerit e hapën të pamën për krye shëndosh, por të njëjtit nuk deshën të flasin para kamerave mbi motivet që quan në gjithë këtë ngjarje. 23 vjeçari i cili banonte në të njëjtën lagje, dyshohet se kishte therrur me thik edhe njërin nga dy vëllezrit e viktimës kohë më parë. Gjithashtu për të dyshuarin raportohet se ka pak kohë që është liruar nga burgu për shkak të telasheve të një pasnjëshme. Nga prokuroria në Pejë njoftuan se do kërkojnë masën e paraburgimit për njërin nga dy të arrestuarit. Për shkak të afërsisë familjare, njëri nga të dyshuarit do të lirohet për shkak të ceremonisë së varrimit, për shkak se ka afërsi familjare me të ndjerin. Ndërkësh, prokurori i shtetit ka, siç e thash, është duke përpiluar kërkesën për caktimin e masës së paraburgimit për personin i cili dyshuohet për veprën penale vrasje. Ngjarja e fundit, por edhe incidentet e vrasjes e tjera në këtë komunë kam bërë që të niset një fushat me motën duam një qytet të qetë. Të bëhemi së bashku dhe të ngrisim zërin kundër këtyre dukurive në një dhe të marim hapa konkret duke filluar që ta përmisojmë vetë vetën fillimisht në mënyrë që ta kemi një qytet sa me të qetë. Pra arsye se Peja ka filluar që t'i rikthehet nami i një njollës zezë. Elvis Mekaj, të cilit ju dhe lëmtëmire a fundit të premtën, la pas bashkëshortën dhe një fëmijë,